Kompania britanike e prodhimit të kartmonedhave Delaru ka hartuar një plan emergjence për shtypjen e drahmive në rast se Greqia largohet nga eurozona. Lajmin e publikon agjencia e lajmeve Reuters, që i referohet një burimi anonim nga ana e kompanisë, e cila është prodhuesja më e madhe në botë e kartmonedhave, pasi ka printuar mbi 150 moneda kombëtare. Sipas të njëjtit burim është logjike që një printer kolosal parash të jetë në gatishmëri dhe të përgatitet në përputhje me rrethanat. Spekulimet për një dalje të mundshme të Greqisë nga eurozona janë shtuar edhe për shkak të deklaratave të vazhdueshme të zyrtarëve europian, siç ishte ajo e bërë së fundmi nga komisioneri për tregtin, Karl De Gucht. Ditët e fundit në media ka qarkulluar lajmi edhe për një tërheqje të madhe depozitash nga frika e ndryshimit të monedhës, por orët e fundit sipas bankave greke, të cilat kanë marrë një likuiditet prej 18 miliardë eurosh nga Banka Qendrore Europiane, çdo gjë është normalizuar.